Kryetari i Prishtinës për Parim Rama kanë juftuar se bashkë me drejtorin e inspektoriatit Florian Dushi vizituan sot dhomën e monitorimit të ndotjes akustike në inspektoriatin e kryeqytetit. Rama, me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, bëri të ditur se nga hëna do të fillohet edhe zyrtarisht puna. Teksa pati një paralajmërim për gastronomët e Prishtinës se do të gjëbiten nëse nuk respektojnë decibelet e lejuara.